Projekti i Bulevardit të Palmave dhe Agrumeve në qytetin e Vlorës, një prej projekteve më të rëndësishme infrastrukturore, po vijon me ritme tepër të ngadalta. Puna për realizimin e kësaj vepre të rëndësishme infrastrukturore ka nisur në muajin tetor, me afat të punimeve për një vit. Por me sa duket tashmë, që duhen edhe pak muaj nga realizimi në total i afatit kohor për realizimin e këtij projekti, punimet duken ende larg përfundimit. Kjo për shkak se në projektin në fjalë ka mbetur thuajse 50% e punës pa u kryer, duke dashur një afat më të madh se ai që është përcaktuar fillimisht. Vlen të theksohet edhe fakti se në tabelën informuese e cila është vendosur në hyrje të kantierit të ndërtimit, është fshirë edhe data e cila tregon fillimin e punimeve. Një praktikë e vjetër kjo, tepër e njohur, për të mos treguar se kur puna ka nisur, për të fshehur më pas datën e përfundimit të punimeve, duke ditur që nuk përmbushen dot afatet. Projekti i nisur në muajin tetor prej kohësh, muajsh tashmë, po vijon të penalizojë edhe bizneset në zonë. Punimet të cilat po ecin me ritmet e breshkës, kthehen në pengesë për to, duke bërë që shumë ditë këto biznese të ulin qepenat, mos të punojnë, vetëm si rrjedhojë e paaksesueshmërisë së rrugës në fjalë. Gjithashtu, projekti është kthyer në pengesë edhe për qarkullimin, edhe tashmë që jemi në sezonin veror. Kjo se për shkak të punimeve, rruga bllokohet shpeshherë, duke bërë që qarkullimi i automjeteve të devijohet dhe duke rënë i gjithë përqendrimi i tyre më pas në aksin transballkanike, çka sjell edhe shtim të trafikut dhe qarkullimit të rënduar. Punimet në zonë po vazhdojnë ende, teksa po punohet për sistemimin e hapësirave se ku do të kalojnë këmbësorët. Në këtë drejtim, ka ende shumë punë për të bërë, për shkak se nuk janë rehabilituar totalisht këto hapësira. Gjithashtu, edhe segmenti rrugor vijon të jetë i parehabilituar. Krahas rehabilitimit aty, do të zhvillohet në vijimësi dhe asfaltimi i të gjithë rrugës. Puna e nisur pritet të vazhdojë edhe me sistemimin më pas të të gjitha hapësirave të gjelbëruara.